Komuna e Tarcës numëron mbi 30 fëmijë me nevoja të veçanta, të cilët ndjekin mësime javore në përshkollat fillore të kësaj komune, por kushtet jo të mjaftueshme kanë bërë që këta nxënës me edukatorën speciale të shihen vetëm një herë në javë, e që kjo nuk është e mjaftueshme që ata të absorbojnë njohuri të duhura elementare edukative arsimore. Në shkollën fillore Keril Pejqinovic në Tear sot u shënua aktivitet për nder të 3 dhjetorit, ditës ndërkombëtare për fëmijët me nevoja të veçanta, një program kulturor-artistik i përgatitur nga nxënësit e të gjitha shkollave fillore të komunës së Tarcës, jepnin mesazhin e solidarizimit me fëmijët me nevoja të veçanta, duke vënë në theks në mosndarjen e tyre nga shoqëria dhe kundër çdo lloj diskriminimi. Ndërkaq organizatorja e këtij manifestimi, një herit edhe edukatorja speciale Pranvera Iseni, deklaroi se edhe pse me kushte të vështira, komuna e Tarcës, siç thot ajo, e bën të pamundurën që në suaza të mundësive këta fëmijë të mos anashkalohen nga procesi edukativ dhe arsimor, dhe në termine të ndryshme Iseini deklaroi se ajo i viziton të gjitha shkollat një herë në javë, nga ku edhe zhvillohet mësimi me këta nxënës. Qëllimi i këtij organizimi është sensibilizimi i popullatës me vështirësitë që hasin nxënësit tonë. Mund të themi se shumica e nxënësve janë të kiçura në përshkollat tona. Në organizim marrin pjesë të gjithë shkollat e komunës së Tarcës, gjë që jam me dhunë punësuar në të gjithë shkollat e Tarcës si edukatore speciale. Dhe me këtë rast e falenderojmë kryetarin e komunës dhe përgjegjësin e arsimit për përkrahjen dhe ndihmën e vazhdueshme, gjithashtu edhe drejtorat e shkollave që u mundsojnë këta fëmijë të jenë sa më të kiçur në mësim. Ndërkaq drejtori i shkollës Latif Ismaili deklaroi se edhe për shkak angazhimeve të shumta të edukatorëve speciale që këta fëmijë të jenë pjesë e mësimeve, kushtet, siç thot ai, janë të pakta dhe ende nuk ka një program special që do të merreshte me fëmijët me nevoja të veçanta. Po ashtu Ismaili tha se edhe për skaj mungesës së kushteve, dukshën vërehet edhe mungesa e kuadrove të kësaj lëmie që do të kishin ndikuar që këta fëmijë të mos presin një javë, por për çdo ditë të zhvillojnë mësimet. Edhe pse është një hendikep që prindet nuk i paraqesin fëmijë që kanë nevoja të veçanta, mirë po falë arsimtarve dhe arsimtareve të cilët i zbulojnë dhe arritëm që të formojmë një grup, po ashtu do të falemderojsh edhe arsimtaren Pranvera e cila ju kyç kësaj pune me një seriozitet jashtëzakonisht të madh dhe ka një orar të posaçëm me gjitha shkollat ku i viziton një herë në javë dhe ja ka dalë që të organizoj edhe një program të tillë. Me këtë duhet them se edhe komuna e Tarcës nuk do rrie dur kryq, por në drejtim ne do të punojmë dhe t'i zbulojmë ato fëmijë që ka nevojë të ndihmohen në forma të veçanta, pasi që nuk kemi atë të drejtë edhe t'i ndajmë prej nxënësve tjerë. Kushtet na mungojnë, pasi që janë këto punë mund të realizohen vetëm në paralele të veçanta. Mirë po atë luks nuk e kemi ne asë në shkollën e Tarcës, po asë në shkolla tjera, dhe tentojmë që me një bashkëpunim të mirë fillt me përgjegjësin e arsimit dhe drejtorët e shkollave ti përfshim këto fëmijë në këtë program. 3 dhjetori synon ndërgjegjësimin e shoqërisë civile, donatorëve, por edhe të përfituesve për të bërë pjesë dhe për të përfshirë në procesin e integrimit të personave me aftësi të kufizuara në jetën politike, ekonomike dhe socialo-kulturore. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, më shumë se 1 bilion njerëz në të gjithë botën jetojnë me aftësi të kufizuara. Këta persona përgjithsisht kanë më shumë probleme shëndetësore, mundësi më të pakta ekonomike, edukim dhe arritje akademike më të ulët. Kjo ndodh më së shumti për shkak të barierave me të cilat ata përballen në jetën e tyre të përditshme, se sa si rrjedhoi ekskluzive e aftësisë kufizuar.